Tek, tek. E keni bërë si burgë. Shtyje, shtyje. Shtyje, bra. Ta që ti e di se si Përdor dhe, pak forcë. ti je njeri një një i prej kohësh. Po hera e dytë në prokurorinë e posaçme. Për çfarë ishte pjesë tash? Nëse keni një qëndrim, nëse doni të bëni ironi, Nga kamera. Për çfarë? Nga kamera. se ka interes publik. Ata. Mos ka të bëjë me Me përplasjen me zotin Rama? Me përplasjen me zotin Të Rama. njëjtën çështje që u flet edhe Është kjo atare. kostoja e përplasjes me Rama? Afganistani ti shketi. Keni vënë edhe këtë logon e parlamentit, mos është shantazhim ndoshta edhe për Mirë të qëndrim.